Banorët e fshatit Meshgoran në Tepelen kanë dalë sërish në rrugën nacionale të penguar fillimin e punimeve për një ujësjellës lokal që pritet të furnizojë me ujë Meshgoranin, Peshtanin dhe një rezort turistik që po ngrihet në anën tjetër të Vjosës. Ata pretendojnë se ky projekt që nuk ka marrë miratimin e banorëve do të cënojë burimet ujore të fshatit në funksion të zgjidhjes së nevojave të një biznesi privat. Pas protestave të një jave më parë që nuk patën forcën t'i ndalojnë punimet për këtë vepër, ata tani kanë vendosur që ta ndjekin çështjen edhe në rrugë ligjore. Janë tokat bujqësore që kanë fshatarët komplet. Tani kjo tokë me ujë do figurojnë dokumenta, tokë me ujë. Dhe do jetë tokë pa ujë? Si mund vjetë dorë tani edhe park kombëtar në mbrojtje, po edhe ujë t'a marrin? Do thënë nga mesi e lartë këtej pa ujë, nga mesi e poshtë me ujë. Unë vi me jakat që dhe aty në prua, unë si person, por aman, të vinë dhe të aty dhe mos të pinë uj, nuk durojt me kjo. Shtëpia nuk më jetë pa uj, për uj të njëherë për shtëpin atje, pa lek të fshatarët që duan për blektorin. Nuk në kam bërë asë një investim në fshatë, dhe këto uj që kemi duhet të najmarin. Banorët kanë ndërtuar një rjet primitiv të bacionësh për të furnizuar me uj banesat, por njëherë asje përdorin ujin e burimeve për ujitjen e tokës dhe plotësimin e nevojave për rreth 2500 krer bagëti të imta dhe rreth 700 gjethë. Projekti i miratuar që në korrik të vitit 2020 nuk ka mundur dot të nisë zbatimin për shkak të kundërshtive të këtij komuniteti. Ai parashikon marrjen prej burimit të Meshgoranit të një sasie prej 1.94 litrash në sekond për të furnizuar fshatin Meshgoran, Peshtan dhe një rezort turistik i konsideruar si investim strategjik për zonën. Në fazën e dëgjesës publike, ky projekt sipas banorëve nuk ka marrë konsensusin dhe miratimin e fshatit.